الحمد لله الواحد الأحد، يقول الحق وهو يهدي السبيل، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة فجزاه الله عنا وعن المسلمين كل خير. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين ومن اتبع سنته إلى يوم الدين. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله جل شأنه وجل جلاله وفعلن درهم بيتين ديهما ولزيم مشير وفعلي برمكات تونا كرقهم دشمهم سنو قازو تيتر چه مريتون تاظروه ترويش اللهوت dhe dëshmëm se Muhamedi alayhi salatu wassalam është robi, njeriu dhe i dërguari i tij. Allahu e dërgoi me shpallin e fundit, Kur'anin famëlart, udhërrëfyes, për jetë të lumtur në këtë botë dhe për lumturi të përhershme në ahiret. Fjalët më të vërteta janë fjalët e Allahut. Udhëzimi më i mirë është suneti Muhamedit sallallahu alayhi wasallam. Të ndërruar vëllezër, Allahu jalla shanuhu wa jalla jalaluhu në Kur'an thot: Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Dhe ti përkujto, përkujto, bën nasihat, këshillo, sepse këshilla i bën dobi besimtarit. Nga ky ajet piknisja jonë do të jetë në këtë ders, në të cilin do të njihemi me një këshill prej këshillave të njeriu të dalluar, prej shokëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ajo është Omer ibn Khattabi radiallahu anhu. Do të flasim për këtë këshill, por para se të vazhdojmë, dua që vetë vetën dhe juve t'ju përkujtoj se situata me këtë virus i cili na ka kapluar është dramatike. Se cili nga ne e di punën e vetë më mirë, edhe kjo është çështje rreth të cilës nuk dua që të bisedojmë. Por ajo që duhet ta kemi parasysh është se ne jemi përgjegjës edhe për tjerët. Nëse ne, mos e bëftë Allahu, bëhemi shkak që dikush tjetër të sëmurë, ta dimi se e kemi përgjegjësinë. Edhe nëse pasojat janë fatale, edhe përfundon smundja me vdekje, ta dimi se mbi supet tona e kemi ngarku një mëkat me të cilin Allahu Gjeleshanuhu o shumë vështirë që ta takojmë. Është mëkat që jemi bërë sebeb me vdekë dikush. Virusi është i pa parashikueshëm. Askush nga ne nuk mund me thonë unë e fitoj. Dhe pse ka shumë shqiptarë që thonë s'ka virus, nuk ka virus askund. Por, ajo që është e vërtetë dhe që e kanë vërtetuar dhe mjekët musliman, është se është i pa parashikueshëm. Te dikush zhvillon simptome shumë të ashpra, te dikush kalon ndehtësisht. Prandaj të kemi kujdes, sepse kemi obligim të fesë, në të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: la darara wala dirar. Mos i bë zarar të tjetër kujt, as mos e dëmto. Prandaj mos i bë zarar as vetvetes as tjetrit. Kujdesu për higjienën. Nuk ju tha me ju vaksinu, kjo është çështja juaje, ju e dini më mirë se çfarë do të veproni. Por çështja e mbajtjes së distancës, e kujdesit për higjienës, mbajtjes së maskave janë shumë me rëndësi, në veçanti para atyre për të cilët frigohemi, për prindërit tonë që janë në moshë, për fëmijët tonë, për gratë tona, për familjarët që i duan, për shokët, sepse ka mundësi që ne të bëhemi sebe, që transmetohet virusi, edhe pastaj ajo të ketë pasoja shumë të rënda tek ai person. Dhe çdo vuajtje që e ka ai, një hise të mëkatit e kemi edhe ne. Prandaj të kemi kujdes të ndëruar vëllezër. Nuk është loj. Dikush mund të thotë, është ftohtë prej klimës, gripi sezonal, ka pi lëngë të ftohtë, ka pi Coca-Cola-n e ftohtë.
Por kjo është një çështje që duhet ta kemi parasysh se nuk i dimi simptomat e këtij virusit. Ka mundësi më paraqisë një ftohje të lehtë. Dhe në ato momente mjekët thonë në ditët e para personi është më i rrezikshëm. Domethënë ka mundësi me infektu më tepër njerëz në ato ditët e para. Ma më duke u zhvillu smundja, virusi dobësohet, por ajo që është ditët e para është më i infektuos dhe ka mundësi që të infekton më të e për njerës. Prandaj kujdes të ndërër lezër, të mos i bëjmë zarar as vetë vetës, as tjetër kujtë. Pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, për Omerin radiallahu anhu tha, idha seleke Umaru feqen, seleke shejtanu feqen aha. Nëse Omerin radiallahu anhu, nisët në një rrugë, shejtani e zjedh një rrugë tjetër. Nga se nuk do që të takohat me Omerin, ky person me të cilën Allahu e ndihmoj Islam. Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem bënte dua që Allahu të ndihmon Islamin me një prej dy Omerave. Edhe ai që e pranoj Islamin ishte Omer ibn Khattab radiallahu anhu. Dhe tha pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem për Omerin, gjale l'haq ala lisanihi wa fi kalbihi. Allahu e bëri që të fletë të vërtetën, e vendosit të vërtetën në gjuhën e Omerit dhe e vendosit të vërtetën në zemën e Omerit, radiallahu anhu. Të ndërruar vëllezër, Omer radiallahu anhu fliste me urtësi, i këshillon të njerëzit dhe këshillat e ti zënë vend në jetën e besimtarëve. Në një prej këshillave ai thotë, la të gurren në kumtantan e të regjuli billej, mos t'ju mashtron, mos t'ju befason, mos t'ju mahnit namazi njeriu që e bën natë. E ka përmend namazin e natës sepse është një prej cilësive të besimtarëve të devotshëm. Është një cilësi që apo një ibadet që e veprojnë dhe me atë e adhurojnë Allahun njerëzit të veçantë, të dalluar. Prandaj thotë mos u mashtroni me këtë. Fa inna rajula kull rajulin man adda al-amanata ila man i'tamanahu ilayh. Sepse buri i vërtet dhe njeriu i vërtet është ai i cili e çon amanetin deri tek personi i cili ja ka besuar atë amanet. E çon amanetin në vend. Po ashtu edhe buri i vërtet dhe besimtari i vërtet është ai i cili nga gjuha e të cilit dhe nga dora e të cilit janë të sigurt musliman. Domethënë nuk del asnjë zarar te ty. Njerëzit shpeshherë mashtrohen me pamjen e jashtme të njerëzve. I shohin disa adhurime të jashtme dhe ato adhurimet jashtme na bëjnë që ne të mendojmë se kjo është njëri i mirë, musliman i mirë, njëri i devotshëm, nga pamja shihet se i nështrohet Allahu. Ndërsa kur ta shohim mënyrën se si e ka raportin me njerëzit tjerë, shohim se gënjen, mashtron, ofendon, nga dora dhe nga gjuha e tij nuk janë të sigurt njerëzit, përgojon, emaneti nuk e çon në vend dhe shfrytëzon çdo rast për me dëmtu dikën. Ky person, nga ky person na ka paralajmëru Omeri radiallahu anhu dhe na ka përkujtu një të vërtet që duhet ta kemi parasysh. Ajo është se Islami është kompletuar në pamjen e jashtme edhe në adhurimet e brendshme të zemrës, po ashtu edhe në mënyrën se si sillemi me njerëzit tjerë. Ky person i cili fal namaz, namazi i tij nuk e ka ndaluar nga ajo për të cilën Allahu në Kur'an i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe thot utlu ma uhije i lejke mi el kitab, ledzoja atë që Allahu ta shpal prej Biblit, prej Kuranit, dhe fale namazin. Panandaj shumë vende Allahu e përkujton fale namazit. Pastaj thot inna salate tenha anil fahsha i wal munker, me të vërtet e vërteton Allahu namazin dalon nga çka? Nga veprat e shëmtuara dhe nga mëkatet. Prandaj një njeri i cili në raportet ti me njerëzit tjerë nuk ka ndikuar namazi, ky namaz nuk ka vlerën e duhur tek Allahu xhaleshan, sepse është namaz i cili nuk e ndalon këtë vepër të shëmtuar. Pastaj thot wala dhikrullahi akbar, dersa përmendja Allahu, qëllimi i namazit është të përmendet të lartësohet Allahu. Kjo është çështja më madhështore. E Allahu shumë mirë din se çfarë veprojnë njerëzit, çfarë veprojnë njerëzit. Tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam erdhën disa njerëz dhe e përmendën një grua e cila fal namaz, agjeron vullnetarisht dhe jep sadaka. Por thot nga gjuha e saj nuk janë sigurt, nuk janë rahat ku ishit e saj. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çfarë tha? Hiya finna, ajo është në xhehenem. Pse? Sepse nga gjuha e saj, nga dora e saj nuk kanë mbetë të sigurt besimtarët.
Po ashtu tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përmendë një grua tjetër, e cila nuk falte shumë namaz, nuk agjeronte shumë nafile, por thot edhe nuk ipte sadaka. Qatë pak çka kishte ipte sadaka. Por nga gjuha e saj ishin të sigurt dhe rahat mahalla dhe vetë njerëzit në përgjithësi. Tha hije fil xhenne. Ajo është në xhenet. Cila grua është në xhenet? Ajo e cila ka treguar sjellje dhe moral islam në raportin e saj me njerëzit tjerë. Ka qenë drejt kur ka gjykuar. E ka folë të vërtetën, nuk i ka ngacmuar fjalë, nuk i ka tradhtuar emanetin. Këto këto çështje që kanë të bëjnë me islamin. Islami nuk është vetëm sejdëja. Nuk është vetëm agjerimi i Ramazanit, nuk është vetëm falja e namazit, nuk janë dhënia e zekatit. Agjerim, do të thënë, islami është edhe fe e sjelljes dhe raportit që e kemi me njerëzit tjerë. Dhe si sillemi dhe sa e respektojmë islamin në raportin tonë me njerëzit tjerë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u pyet një ditë: "Ayyun nasi ahabbu ila Allah?" Cili njeri është më i dashur? Më i dashur tek Allahu? Pejgamberi çfarë u përgjigj? "Anfa'uhum linnas." Ai cili është më i dobishëm për njerëzit, i cili është i dobishëm edhe për jetën e tyre fetare, edhe për jetën e tyre të përditshme. Pastaj thotë: "Ayyu amalin ahabbu ila Allah?" Dhe cila vepër është më e dashur tek Allahu? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Sururun tudkhiluhu ala qalbi muslim." Kur ti bërë sebeb që në zemrën një besimtarit të vendosish, të fusish lumturi, gëzim, që të si, kjo është një vepër që mësë shumë tjetë, donë Allahu subhanu wa ta'ala. Pas ta i vazhdojnë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Li en emshi ma regjurin hatta e këdi e hajëtehu, që të eci me një njeri, deri sa të sosi punën që e ka, deri sa të alargoj brengën që e ka, është më e dashur për mua, është më e dashur për mua se sa të qëndroj një muaj itikaf i vetmuar për adhurim në këtë xhami, në xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj të nderuar vëllezër, të kemi kujdes raportin ton, ta çojmë me amanetin në vend, po ashtu edhe të jemi njerëz të tillë nga gjuha dhe nga dora të cilëve janë njerëzit rahat. Po ashtu një këshill tjetër Omerit radhiyallahu anhu. Është një ditë e mori një njëri për dore në xhami dhe pyeti: "Men yashhadu li hadha?" A ka në mesin tuaj dikush që ka më dëshmuar për këtë njeri? A është njeri i mirë apo është njeri jo i mirë? Një u çu dhe tha: "Huwa rajulun salih." Ai është njeri i mirë. Kur e dëgjoi këtë fjalë Omeri radhiyallahu anhu e pyeti: "Hal safarta ma'ahu?" A ke udhëtuar me këtë njeri? Tha: "Jo." "Hal huwa jaruka?" A është kuishia jot? A e ke kuishi? Tha: "Jo." "Hal kana baynaka wa baynahu bay'un wa shira?" Mes juve dyve ka pasi dhërje? Tha: "Jo." Atëherë tha: "Ti nuk e njeh këtë njeri. Ti nuk e njeh këtë njeri." Mënyra më e mirë që ta njohim një njeri është udhëtimi, është qëndrimi i kuishive ndaj atij personi, po ashtu edhe shitdhërja. Se shpesh këto çështje, këto situata e nxjerrin në pah, e nxjerrin në duke realitetin e njeriu. Prandaj Allahu xhalleshanuhu elus, që ta zbukuron moralin ton me Kur'an dhe me fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu elus që të bëhemi shembull të mirë, ambasador të Islamit me sjelljen ton. Namazi e ka vendin e vet, ibadetet e kanë vendin e vet, por sjellja po ashtu e ka vendin e vet. Në veçantë ajo sjellje me të cilën tregojmë drejtësi dhe mëshirë ndaj të gjithë njerëzve. Allahu na lutet që të na udhëzon, që të na tregon të vërtetën si të vërtetën ta ndjekim atë, dhe të na tregon të pavërtetën si të pavërtetën dhe të largohemi prej saj. Allahu na lutet që të na mëshiron dhe të na ringjall ditën e gjykimit në shoqërinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ajo është shoqëria më e mirë që ta ketë pranë vetes Resulullahi alaihi salatu wasalam. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.